Falëndërimi i përket vetëm Allahut të madhëruar, pasha Allahut dhe bekimet e ti qofshin mbi profetin ton, Muhammedin a.s. Llojet e dashurisë. Dashuria ndahet në tri lloje. Dashuria e dikujt, në të njëjtën gratë me dashurinë e Allahut të madhëruar. Kjo është idhujtari. Allahu i lartësuar thotë, dhe ata idhujtare do të dëshmojnë në ditën e gjykimit, ne i barazonim idhujtan me Zotin e tërbotrave. I barazojnë në dashurin që kanë dhe kjo është idhujtari. Pra, ka prej njerëzve që i duan idhujt, ata që janë me pozit, pos Allahut njësoj si dashurin që kanë për Allahun e madhëruar. Kjo dashuri është tek ata e njëjtë me dashurinë që kanë për Allahun, ose është edhe më e madhe se ajo, ose do një idhull të çdo lloj dhe nuk e do as pak Allahun e madhëruar. Gjithashtu, kjo është idhujtari dhe s'ka dyshim në të. Pra, lloji i parë prej llojeve të dashurisë, dashuria e dikujt njësoj si dashuria që ka për Allahun. Ose dashuria një idhulli më shumë se dashuria që ka për Allahun, ose e do idhullin dhe nuk ka dashuri për Allahun lartësuar. Të gjitha këto janë prej idhujtarisë së madhe. Lloji i dytë dashurisë, dashuria për hir të Allahut. Kjo është detyrë dhe prej nyjeve më të forta të besimit. Lloji i tretë dashurisë, dashuria e natyrshme, si dashuria e prindit për fëmijën, apo dashuria e gruas, ose dashuria e vendlindjes. Kjo dashuri s'ka ndalesë me kusht që të mos i japësh përparësi ndaj dashurisë për Allahun e madhëruar. Allahu i lartësuar thotë, pasuria dhe fëmijët tuaj janë sprovë për besimin tuaj.